Mirë, ju thoni, sportiv. Ju thoni zoti Bushati që Partia Socialiste nuk e ndihmoi e gjithë makineria shtetërore, përdorimi i administratës publike, burimet njerëzore, parat për të arritur rezultatin? E para, nuk ata që dolën dhe bën fushat nga krau tjetër, e dinin këtë që nëse do të ndodhte. Dhe nuk e paraqitën si problem dhe nuk thanë të gjithë do na votojnë në mënyrë masive, tha, dhe e dyta nuk ka pas përdorim, çfarë përdorimi? Thuhet se i kam dëgjuar këto të Partisë Demokratike thonë kanë dalë ministrat në fushat. Në gjithë vendet e botës ministra dalin fushat se janë politik. Jo, jo. Qeveria është politike. Nuk ka thënë njëri kanë dalë ministra në fushat. Jo, jo. Dalin dhe tha, ka dalë ministra në fushat, kanë marrë drejtorët që kanë shantazhuar ministrën, i kanë kanë bizneset një për njësë. Nuk kemi thënë atë. Jo, nëse na citon në mënyrë korrekte, po sta komenti bën si duash. Nuk e di qendrimi zyrtar se ju askom. Po qendrimi zyrtar ka qenë ky që them unë, nuk ka thënë njëri ka dalë ministra në fushat, ministra do të punë. Qendrimi zyrtar, okay, dhe tërheq, po akoma s'ka PD-ja qendrimi zyrtar, sepse s'di çfarë thotë. Unë e kuptoj që ky është intermed më i madh sa i Turqisë. Dhe do vazhdoj dhe do ketë tremor, do ketë ca pas goditje tektonike nga 100 copë derisa të merret vesh do japi dorëheqje një tjetër, një tjetër, një do largohet, një do kërkoj të japi dorëheqjen Berisha, një do thotë rri Berisha, do ndërtohet një proces me janë 100 goditje të tjera sa ta absorbojnë këtë humbje, këtë vaterlo elektorale të opozitës, se nuk është e thjeshtë. Dhe gjitha kjo bëhet, që dhe unë jam dakord, që mos iki Sali Berisha. Biles unë jam i pari, që them, Sali Berisha duhet të qëndroj aty. Po të vazhdoj, nuk ka kush e heqë nëse s'dua jo, unë, pra ta, su s'dua i pari s'dua unë, sepse ka një plan 10 vjeçar, Enveri kishte 5 vjeçar, ky ka një plan 10 vjeçar për ingritjen e PD-s. Dhe ka shumë mirë, që tjetë gati për zgjedhjet se 2025-ën me këto prognoza, me këtë prolog dhe me këtë pushtet lokal që e humbën në mënyrë masive, nuk kanë asnjë qytet të shkallës parë, shkallës dytë, shkallës tretë, pra qytetet më dha, kur qytetin çdo qytet të rëndësishëm e humbën. Pastaj një kundër argument. Pa. Se isha në një deklaratë, në një debat kur doli rezultati i Kamzës dhe thanë nuk ka mundësi, është e pamundur sepse ishte manipulim elektronik. Doli rezultati i Shkodrës, i numëruar në mënyrë klasike me dorë dhe ishte po i soi. Tashi, o, këtu është bërë një pushtim nga alienët dhe se ka kuptuar asnjë, ose kështu është realiteti dhe më në fund të pranoje, sepse në qovë se këto njëri e kanë mbështet 4.5% dhe populatës, 8% me statistika besojnë në botë që ka alien, që Berisha të bëhet kryeministër, besojnë më pak se ata që besojnë për jetën në Mars. Tashi, unë kam shumë respekt për demokratët, unë jam tifoz me Shqiprinë, Zoti Kaso është tifoz me Berishën. Tashi duhet të jemi realist. Shanset që Shqipëria të fitojë kampionatin botror apo që Sali Berisha të bëhet kryeminist i Shqipërisë janë të barabarta. Deri para pak kohësh, shanset e Berishës të bëjë kryeminist sa shanset e Shqipërisë që të fitonte kampionatin evropian. Për te tifoz ligut, sot shanset që Berisha të bëhet kryeminist janë të barabarta me shanset e Shqipërisë të bëhet kampion i botës.